Çdo shtetas që do të refuzoj punën që i ofrohet nga zyra e punës nuk do përfitoj më ndihmë ekonomike. Gjatë një takimi në një shkollë profesionale, kreu i qeverisë shtroi si domosdoshmëri hartimin e një ligji që përjashton nga skema e ndihmës ekonomike, këdo që refuzon të bëj punën që i ofrohet. Na duhet patjetër ligji i punëkërkuesit pa punë. Ne nuk mund të mbajmë në kurrizë të njerëzve, ata të cilët refuzojnë punën që ju jepet. Çdo njeri ka lirinë të refuzoj punën që jepet. Por askush s'ka drejt që si refuzos i punës që ofrohet, të vazhdoj të marri ndihmë ekonomike. Në takim nuk kanë munguar as batutat se si askush nuk duhet ta shoh universitetin, si vendin ku mund të shkojnë dhe ngelësat, duke ju referuar dhe një shprehje të vjetër. Unë shpresoj shumë që ajo që ndodhi këtë vit, si mesazh i parë për ata që hynë në shkollë mesme se universiteti nuk është tezga e qofteve këdaja, po për të hynë universitet duhen plotësuar disa kërkesa, do të bëj që diversifikimi i zgjedhjeve midis universitetit dhe arsimit profesional të bëhet ende më i natyrshëm. Ambasadori e Bashkimit Evropian, si një nga financuesit e arsimit profesional, kërkoi që Shqipëria të bëhet vend konkurues në tregun evropian. Në Shqipëri ka ende shumë sfida, për shembull niveli 30% i largimit nga shkollat nënvjeçare është shumë i lartë. Papunësia ka të bëjë jo vetëm me punën që ofrohet, por edhe me trajnimin e personave që kërkojnë punë. Sfida është si do arrim të bëjmë trajnimin dhe arsimin profesional të jetë sa më i përshtatur me tregun e punës. Ambicia jone për Bashkët është që Shqipëria të jetë antare fort e Bashkimit Evropian dhe konkurruese. Në shkollën profesionale Herman Mayer mësohet për informatik dhe sipas ministrit të mirëqenies sociale dhe rinisë Blendi Klosi, të gjithë ata që zgjedhin të ulen ato banka janë nxënës absolut me mesatarë vjetër.